Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Anders Fogh Rasmussen premtoi se alianca do t'i qëndrojë pranë Turqisë, ndërsa tensionet me saj dhe Siris janë rritur pas rrëzimit të një avioni turk javën e kaluar. Alianca Atlantike ka dënuar me forcë ngjarjen dhe e cilëson atë një akt të papranueshëm. Po e ndjekim situatën nga afër dhe me shqetësim, deklaroi Rasmussen në përfundim të takimit të jashtëzakonshëm të Këshillit të Aleancës. Dua të jem shumë i qartë. NATO është e pandashme. Jemi për krah Turqisë me shpirt solidariteti, deklaroi ai. Ndërkaq që ashpër ishte reagimi i kryeministrit turk Recep Tayyip Erdogan, i cili mbajti një fjalim përpara grupit parlamentar të partisë së tij AKP. Erdogan tha se çdo ushtar sirian që i afrohet kufirit me Turqinë do të konsiderohet element kërcënues dhe Turqia do t'i përgjigjet çdo shkelje të kufirit. Ai njoftoi gjithashtu edhe për një ndryshim të rregullave për forcat armatosura. Duke u drejtuar presidentit sirian Bashar al-Assad, Erdogan tha se të gjithë e dinë se sa e çmuar është misia me Turqinë, por e njohin edhe zemërimin e saj që mund të jetë i dhunshëm. Pavarësisht njoftimit të Ankaras se avioni F-4 luftarak u rrëzua në hapësirën ndërkombëtare Damasku-Këngul, se ai u qëllua brenda hapësirës së tij ajrore. Në një letër drejtuar Këshillit të Sigurimit, Turqia dënoi aktin që e cilësoi armiqësor kundër sigurisë kombëtare dhe kërcënim për paqen.